Ashtu si popujt më të lashtë, ilirët bashketonin me forcat mbinatyrshme, me perëndi, simbole, rite e gjithçka tjetër që i vendoste si një element më vete, në degëzimin e mitologjive më të vjetra e të pasura. Ky univers i pafund mitologjik ka qenë sa individual, aq edhe i pashkëputur e i lidhur me atë të civilizimeve të tjera antike. Arkeologu austriak Karl Patsch shkruan për këtë dimension të zhvilluar natyrshëm me formën e jetesës, besimet e organizimin e jetës në Iliri. Ashtu siç lanë pasra figurime për perënditë të tyret, ilirët përdorën edhe simbolet për të shprehur kuptime të caktuara, magjike e kultike, të mbartura edhe nga popullsia më e hershme pelazge. Ato bartin mistere me format e tyre, herë të qarta e herë jo, të shprehura në mënyra të ndryshme, si një kod që pret të deshifrohet. Në fakt ai është kodi i lashtësisë, me të cilin komunikonin edhe paraarsitan. Historia e tyre është sa enigmatike, aq edhe pa studiuar siç duhet. A mundet një varrez të përcjellë mesazhe nga lashtësia duke përdorur gjuhën e simboleve? Cila është kjo gjuhë? Çfarë tregon? Gjithçka fshihet vetëm pa kilometra nga Tuzi, sot nën Maltëzi, një vend i jashtëzakonshëm që ja vlen të eksplorohet. Fillimisht kultet ishin ikonike, pra pa emra, por të lidhura me forcat e natyrës. Është koha kur ende nuk ka një botë mitike të krijuar qartazi, çka dallohet tek pelazgët, që siç thekson historiani grek Herodoti, flionin për perëndit në Dodon gjithçka, por pa i emërtuar veçanërisht. Ato ishin perëndi, forca të mbinatyrshme, fuqi të pashpjegueshme që kishin në duar fatin e njerëzve. Një mungesë e tillë emrash tek para ilirët, siç thekson një gjanjosit më të mirë të mitologjisë, Mojkom Zeqo, është më e hershme se mungesa e një figure të përcaktuar mitologjikisht për ta. Përmes materialeve të shumta arkeologjike, dallohet mbartja e simboleve me stilizime të ndryshme, herë të qarta e herë jo. Ato dokumentohen që nga periudha prehistorike, pa u ndalur në të gjitha fazat e mëpasshme që përmbajnë zinxhirin jetësor ilir, apo, si që e cilësojnë studiues të tjerë, historinë e popullit të hyjeve. E pikërisht ky zinxhir është trashiguar edhe në varrezat e Vuksanlekajt, siç njihen më së shumti. Janë rreth 30 varre të gdhëndura me simbole të ndryshme. Nuk kanë emra dhe nuk dihet një datë saktë e ndërtimit të tyre. Simbolet janë ndër më të çuditshmet dhe flasin përmes një gjuhe ende të pa deshifruar plotësisht. Për varret apo stelat ka mendime të ndryshme. Disa i cilësojnë si 300 apo 400 vjeçare. Të tjerë, më të vjetrat, i datojnë në periudhën e mesjetës. Megjithatë, më shumë se sa vjetërsia e tyre, që duhet të përcaktohet nga ekspertët e fushës, vlerë kanë këto simbole. Qartasi të mbartura brez pas brezi, e sigurisht të ardhura këtu nga lashtësia. Si pas mendimit tim, këto simbolet e vjetra janë trashëgimi mira vjeçare, e cila është përcjellur deri praktikisht në ditët e sotit. Këto simbole përcjellin porositë nga brezi në brez. Dhe në atë mënyrë ruhet edhe identiteti dhe origjina dhe lidhja me vjetërsinë tonë shumë shekullore apo shumë mira vjeçare në këto drurë. Por këto nuk janë lidhur me këmbë ilirë, janë lidhur edhe me para ilirë. Dhe taman kjo vazhdimësi rrit vlerën e simbolikës. Sepse ne mund të diskutojmë për datimin e aty në varrezove, dhe kjo sigurisht që ka rëndësinë e vetë, por rëndësia më e madhe në gjykimin tim qëndron në faktin se ato sjellin një simbolik nga hubnerat e historisë. Ky ansambël monumental ofron një pasuri etnokulturore thuajse tronditëse. Çdo stel është e tej mbushur me simbole
nga më të ndryshmet. Arzojnë se i takon fisit e Hotit. Pikrisht kufirin mes dy bajraceve, pasi se Hoti përbeten nga dy bajrace. Nga Rapsha, që ishte vllau i Moçim, edhe nga Trabojini, që ishte vllau Meiri, pasi që i pari i tyre ishte i martuar dyherë, dhe kishte fëmijë me të dy gratë. Varrezat e Vuksanlekave janë varresa tipik të fshatit Vuksanlekaj. Arkeologët, historianët, ekspertët e fushës e kanë anashkaluar në mas këtë vend. Askush nuk ka dashur të kuptoj më shumë nga ajo që përcillet. Ata nga Shqipëria janë dorëzuar ballë faktit se simbolet ndodhen përtej kufirit zyrtar, pavarësisht se këto territore kanë një etnogjenez ilire. Nga krau tjetër, ata malezez nuk kanë interes të gërmojnë e të zbardhin një pasuri që nuk u përket. Përkundrazi, që përbën një dëshmi tjetër të popullsis autoktone shqiptare. E me gjitha të, neglizhenca nuk ka qenë gjithmonë e tillë. Cilët kanë qenë disa ndër udhëtarët, studiuesit e huaj që kanë patur mundësinë ta vizitojnë këtë vend në periudha të ndryshme? Çfarë lan ata pas të shkruar? A ka patur një tentativë për të zhdukur këta element të trashëgimisë historike dhe kulturore shqiptare? Dhe si mundën ato të mbijetonin? Arkeologu austriak Camillo Prashniker, Arnold Schober, albanologu Theodor Ipen, studiuesja Di Durham, por edhe shumë të tjerë, kanë lënë pas fragmente të ndryshme për këtë zonë. Por sidomos këto dy të fundit, në fillim shekullin e 20, janë mahnitur pikërisht nga këto varreza, për të cilat nuk u drejtën të jepnin mendimin e tyre. Fillimisht si informacion të parë e kena Teddy Durham, e cila ajo e shkruan të libri vetë për Shqipëria, malet e Shqipërisë veriore, dhe ajo tregon për simbole çuditshme, për simbolikën e tyre, duke bile shpeshesh shkon deri në periullat më të hershme 2000 vjeçare me lidh shpesh me mitrianizmin. Fotografitë bëra nga Durham nuk është e vështirë t'i gjesh në Muzeun Britanik në Londër. Nën përshkrimin e gurve të rrallë, për shkak të figurave antropomorfe që ofrojnë. Udhëtarja dhe shkrimtarja britanike, aq e shtrenjtë për shqiptarët, i lidhi shpesh këto simbole, që i preku edhe në pjesë të tjera të veriut të Shqipërisë, me ilirët e para ilirët, ndërsa forcimin e tyre e daton për gjatë shekujve të mitriaizmit. Por çfarë ishte ky besim i lashtë dhe kaq i panjohur për ne? Mitraizmi ishte një besim që bazohej te kulti, që rrithte nga perëndia persiane Mitra, që pasi nisi rrugtimin në Babiloni, u përmbush në Azin e Vogël e me radhë. Mendohet se zhvillimin më të madh e mori në fundin e shekullit të 3 dhe fillimin e atit të 4, kur u identifikua si feja lindore e diellit, që u përdor zyrtarisht në shtetin romak përgjatë drejtimit të Aurelianit. Pavarësisht kësaj ndërthurje, Durham mendon se shenjat e diellit e të hënës vijnë nga kultet antike ilire që u përzien më pas me ato të periudhës së mitraizmit. Këtu, ai është simboli më i përhapur dhe gjendet në forma nga më të ndryshmet. Kulti i diellit për shembull reflektohet tek mburojet ilire, cilët si në qendër edhe në anësh kanë për shembull në mes kanë svastikën, që është simboli indo-europian, po jo vetëm indo-europian i diell, dhe rreth e qark kanë tërthuar nga një numër gjysmë diesh, edhe e cila e dallonte ushtrinë ilire nga ushtritë e tjera, por mbështetja e diellit natyrisht për ushtrinë ishte një faktor vendimtar gjatë zhvillimit të betejës. Lidhjen me kultet më të lashta ilire e dëshmojnë mjaft simbole, të cilat kanë rrugtuar nga shekujt përmes historisë. Një prej tyre zë një vend disi më të veçantë se të tjerët. Por kemi edhe simbole tjera siç është gjarpri, i cili ka qenë një simbol kyç të besimit ilir, por edhe më vonë në mesjet, i cili është konsideruar si ruajtës i shtëpisë apo si ruajtës i fisit. Kështu që është një ndërthumje e madhe simbolesh,
që vinë nga kjo periudhë, domethënë nga periudha antike, kalojnë në mesjetë dhe janë të ruajtur në këtë zonë, zonë malore më së miri, sepse duke ditë se ka qenë izoluar prej qyteteve, izoluar prej rrugëve kryesore, kështu që këta është ruajtur më mirë dhe nuk janë pranuar kultura tjera të reja. Sikur se thash, Ilirët kanë pasur kulte të fuqishme, kultin e diellit në zonat të veriore dhe ato të gjarpit në zonat jugore. Kudo që shkon në teren, në kërkimet arkeologjike është janë zbuluar motive të këtyre kulteve, qoftë në keramik, qoftë në monumente guri, apo në stoli dhe në bijut e veçanërisht periudhës hekuj. Kulti i gjarprit këtu është një kult i cili është provuar që nga, siç e thotë Aleksandr Stipçevici, që nga neoliku. Pra ka një origjinë që ne do ta konsideronim si pelazge dhe pastaj kalon edhe në po themi në shtrezimin ilir, që krijohet nga një substrat pelazg edhe nga indoropianët e ardhur në gjatë kohës së bronzit. Por është një nga kultet më të qëndrueshme. Kështu që kemi jo vetëm monedha, po edhe në paraqitje figurative gjarprin në periudhën ilire, siç thash, qoftë si simbol të pjellorisë, po edhe qoftë si simbol të kultit të origjinës, të preardhës. Arkeologu kroat me origjinë shqiptare Aleksandr Stipçevic jo vetëm e cilëson gjarprin si një element të hynizuar tek ilirët, por e identifikon atë veç të tjerash me paraqitje në anijet e tyre. Ai mshon fortezës se bashat e anijeve ilire paraqesin gjarprin, i cili ka vendin e tij në shumë popullsi të lashta, por tek paraardhësit tan gëzonte një adhurim të veçantë. Pikërisht kjo trajt më e dallueshme është zbuluar edhe në monedha të fisit ilir të Labeadve, që qendrat e tyre i kishin në një pjesë të territorit të liçenit të Shkodrës. Por lidhja mes ilirëve dhe kultit të gjarprit, apo dragojit, si shfaqet në shumë raste, shkon edhe më tej. Ai duhet kërkuar mes legjendave që kanë të bëjnë me gjenezën e tyre. Por le të shohim disa nga versionet që lidhen me lindjen e emrit Ilir. Një është ai historianit nga Aleksandria, Apiani, i cili Ilirin e quan birin e Polifemit, gjigantit të fuqishëm me një sy dhe nimfës Galatea. A i bëhet i njohur në udhimin e famshëm të Odises, e përdoret për të treguar një bot barbare i jashtë asaj greke. Një tezë më e shtyrë është ajo që i cilëson si Ylir, njerëz të ardhur nga yjet, apo i lidhin me lumin Iller, degë Danubit, diku në Gjermani. Një nga mendimet më të njohura mbështetur në legjenda është ajo e shkrimtarit grek të lashtësisë, Apollodorit. Sipas kësaj legjende, i pari i lirëve ishte i biri i Kadmit dhe Harmonisë, vajzë e perëndisë së luftës, Aresit dhe perëndeshës Afrodit. Kadmi pati ndihmuar dhe drejtuar në betejë Enkeleit, duke u bërë mbreti i tyre. Aty lindi edhe Iliri, i cili sipas legjendës, kur ishte foshnje, u mbështoll nga gjarpri që i kaloi aftësitë e tij magjike. E jo vetëm kaq, Kadmi e Harmonia edhe vetë u shndrua në fund të jetës së tyre në gjarprinj dragonj. Edhe pse kjo legjend i përngjan shumë asaj të lindjes së dy rrahut, ajo tregon lidhjen e ilirëve me këtë kult. Shfaqja e gjarprit dragua nuk është thjesht në trajta mitike, por edhe në artefakte arkeologjike, çka i ka shtyr studiues të caktuar që edhe emrin ta lidhin me të. A paraqet ky zbukurim i lirë pikërisht këtë legjendë të Kadmit që mbështeti në betejë Enkeleit? Natyrisht që pastaj gjen vend edhe në monumente të tjera, ne kemi në monedhat e Amantias, ku është paraqitur i mbledhur kutullaç gjarpri, që ishte një simbol i fekonditetit dhe i origjinës, gjithmonë origjina nga gjarpri ishte një origjinë fisnike, njëri që ka lindë nga toka, në kult ktonik, por e kemi edhe në monedhat e Mavrovës ose Tolympes, që është një tjetër qytet pran, e kemi në monedhat e Bylis, ku gjarpri është përsëri një simbol ktonik, që simbolizon
pasurin, prodhimin, sepse I vërtitet një brimi, briri të bollëkut, një kornukopja, për treguar pikrisht efektin që ka kulti këti I gjarprit në mitologjinë ilire. Historiani dhe filozofi grek Plutark thoshte se shpirti I njerëzve të drejt pastrohej me hënën, trupi I kthehej tokës, ndërsa logjika shkonte drejt diellit. Në 1879, Bashkovasa thekson se shqiptarët betoheshin për diell, për hënë, qiell por edhe gur. Të njëjtën gjë pohon edhe etnologu e njohës I jashtëzakonshëm I traditave shqiptare, Franz Nopcha, që shkruan se shqiptarët I faleshin diellit, ashtu siç Shtjefën Gjeçovi e sigurisht Edith Durham, që tregon shfaqjen e diellit e hënës edhe në tatuazhet e ilirëve e tragëve. Rumuni Mircea Eliade, studiuesi I religjioneve, theksonte se për zgjedhja e diellit si zot në vend të hënës përfaqëson jo thjesht dualizmin, por ka sipas tij një traditë të lashtë pelazge që pranohet edhe nga Platoni. Këto simbole nuk përbëjnë një element të shkëputur. Përkundrazi, ato gjenden në të gjithë hapësirat e ilirisë së dikurshme. Ka ende edhe sot mjaftueshëm zona në Shqipëri, nga jugu në veri, ku në për dyrë apo gdhëndje druri, gjenë këto simbole. Por ka gjithashtu motive të tilla që shfaqen në Byzilyk, e varse të zbuluara përmes gërmimeve arkeologjike. Përtej pjesës misterioze, mistike, e gojdanave të mbartura brez pas brezi, a ka diçka të lashtë në këtë zonë, cila rrjedhimisht do të lidhej me këto varreza? A kanë mundur historianët, arkeologët, të analizojnë dhe kuptojnë diçka më shumë për të plotësuar më pas të gjithë historinë e rrënjët e këtij vendi? Dolemi rrëth 100 metra larg nga vorezat e Vuksalekajve dhe këto që ka ishojnë mbrapa janë disa nga bloqet punuar cila gjende në vendin original pak janë zhvendos nga popullësia lokale dhe I takojnë periullës shekullit pare bas në teres sun. Dhe me thonë flitet që këtu në Vuksalekaj do të keqen një stacion rrugor I rrugës nga Shkodra që shkonte në Naronat e Dalmacis dhe ka qenë një stacion I rëndësishëm. Aspekti historik I krijimit të një vend banimi në zonën ku sot gjendet fshati I Vuksalekaj është I lidhur me antikitetin, e sidomos me ardhjen apo rënjen e zonës e Labatëve dhe krejt Ilirisë në pushtetin Romak. Në zonën ku sot gjendet Vuksalekaj ishte një fshat I quajtur Birziminiumi, gjithsesi një vend banim urban, Birziminiumi, I cili kishte atë karakterin e një stacioni romak. Sitet arkeologjike, prej bishve të nalta, deri tek liceni I Shkodrës, pra në malësi ka shumë. Ka kala, ka vareza, ka tumula, si që qojnë këto varezat I lire. Dhe gjitha këto monumente kulturore janë para fazës e shkatërimit, edhe po humbi dita ditës. Dhe ne, kur flasim për Vuksalekaj, ne jemi taman në aksin Shkodër-Duklea. Ju atë të ndoshta keni pa dhe gurt miljar që janë të kohës së Romët, edhe ata gur kilometrik apo gur ciklopik. Njeri për I tyre është I vendosur në oborrin e kishës Tuzit. Atë dëshmojnë tuma, atë dëshmojnë objekte arkeologjike që fshatarët gjatë punimit tokës e tjerë e tjerë kanë nxjerrë. Dy apo 3 kilometra në drejtim të Shkodrës, gjendet edhe një fortifikim I lirë, I njohur nga banorët me emrin Samobor, rrënjët e cilit mendohet se shkojnë edhe më hershëm. Plakatat me mbishkrime latine të sjella në kishën e Tuzit nga studiuesi e kleriku Ad Vincenz Malaj, e që ruajnë skalitur edhe emra autokton I lirë, janë një tjetër treguesi pasurisë arkeologjike e të pashkuputur që fshef fusha e Tuzit. Gërmime nuk janë kryer kur, as në vendbanimet e lashta, e as në tumat ilire që ngrihen jo larg. E gjithë kjo pasuri tregon për një zinxhir trashëgimie të pashkëputur e sigurisht të lidhur me simbolet misterioze, pjesë e këtij civilizimi të lashtë.
Vareza e Vëksa Ndekaj është një trashëgimi kulturore, autoktone, e pa njohur gjithsesi deri më tash. Është monumenti më interesant, më befasues dhe misterios. Aty në Varrezë ndodhen 30 varre, ku janë gdhenur, janë skalitur, simboliket e dashëtesisë. Aty trashëgimia brez mas brezi sillet nëpërmjet këtyre simbolikave. Nuk ka as shkrim, nuk ka as numra, por ka vetëm simbolika dhe nëpërmjet tyre, pasi si thua, aty është gjuha e dashësisë. Në atë kohë kur unë kam shkuar atje për herë parë, pjesa më e madhe e stelave kanë qenë të mbzume, kanë qenë të mbzume me balë të tjerë. Me këtë rast unë duhet falenderoj të gjitha ato tritë aty, Priftin, e tjerë, që i ban të mundë, sa i vend ka kënë pyllë, i mullu nga ferrat, i gjithë rajoni e ka pasë. Por, koha ka bat vetën, njëriu ka bat vetën në shkatërimin e tjerë e tjerë, kurse fatmirësisht këto këtu janë rrujt, ndoshta dhe nga që i kanë kënë të mullu me bimësi, me ferra, me të lanën mas dore dhe aje i ka banë që të i pështojnë barbarison. Ajo që mund të kuptohet është se këto simbole nuk janë të ftohta e të rrëmueshme siç mund të duket, por janë gdhëndur për të dhënë mesazhe, ndoshta në një kohë kur kjo ishte mënyra më e lehtë për të komunikuar. Le të përpiqemi pra të kuptojmë diçka më shumë për këtë gjuhë simbolike. Po mesazhi kryesor që japin këto simbole apo simbole të kulteve ilire përkthehet në ato që përdorusit e këtyne plakave mbivarore apo të këtyne stolive të varseve të ndryshme janë ilir dhe pasardhës të tyne. Fakti që janë rrujtë këto simbole që nga lashësia, pra që nga para 2000 vjetësh e deri në ditët e sotme, është një dhënë me shumë vlerë, me shumë interes. Simbolet që gjetëm në Vuksan Lekaj i grupuam në domethënien e tyre, pam se të tilla ishin në trajta zoomorfe, antropomorfe, kishte figura gjeometrike, si vijete paralele, si rrathët e mbrenda shkruar, si trekanshi, svastika ishte pjesë një simbolike që vinte edhe ajo përmes figurës e katërore, një element tjetër gjeometrik. Ndërkaq pam edhe mjaft simbole që vinin nga lashësia, që pavarësisht vjetërsisë së Varrezave, dëshmojnë se aty është një kulturë dhe ka qenë një popull që bartë dhe trashëgonte mesazhe antike. Janë pjesë e kontestit ideologjik të kohës. Në një shoqëri, e cila është një shoqëri fshatare, një shoqëri e lidhur me bujqësinë dhe me blegtorinë natyrisht që e përqendron kultin në këtë drejtim, tek zjarri, tek dielli, tek prodhimet bujqësore, të cilat paraqiten shpeshherë në formën e terrakotave, tek kafshët që respektojnë në jetën e tyre, dhe këto paraqitjen e këtyre i kemi me shumicë veçanërisht tek në periudhën e neolitit, në periudhën e bronzit. Kultura shqiptare është e lidhur thellësisht me mitet pagane, me syrin e keq, shpirtrat dhe besytni të shumta. Si gjithçka tjetër, edhe ritet mortore janë pjesë e kësaj kulture. Mjafton të kujtosh se gjamës së veriut është e vështirë t'i gjesh rënjët, sa ko tradita e mbartur, si shtekson edhe studiuesi i famshëm francez i shekullit të 19, Albert Dumont, i përket kohëve homerike. Jo më kot këtë lloj vajtimi, e përmend në tre vati lire edhe ai që konsiderohet si baba i historisë, Herodoti, çka konfirmohet nga historiani bizantin Mihail Apostoli, që shkroi se taulantët vajtonin si kretasit. Paharruar gjamën e Lek Dukagjinit pas vdekjes së Skënderbeut, përshkruar nga Marin Barleti, Edith Rama mendonte se besimi i shqiptarve në udhëtimin e shpirtit është i on e lashtësisë, e miteve
dhe një kulturë të jashtëzakonshme. Ky rrugtim pagan ndërthuret edhe me besimet, çka haset lehtësisht edhe në disa prej stelave. Është një çështje vërtet që ngjat shumë interes edhe kërkon të studiohet. Pasi përveç kultit helioaltrik, siç është kulti i diellit edhe kulti i gjarpit, ka edhe kulte të tjera ilire. Shoqërimi i tyre me kultin e kristianizmit, duke se në një kohë ato kanë bashkëjetuar kultet pagane dhe ato kristiane të hershme, si kur që të djetë pas e dekrit Milanit u leju pra feja e krishtere, të djetë feja ka qenë ndaluar. Kështu që së bashku janë edhe gjarpri, që në krishterim është i simbol i djallit, por në vendësit pagan, ai është perëndi mbrojtëse i tokës dhe në tokës. Këtë simbol ne e shohim edhe në Egjipt, e shohim edhe në Mesopotami. Kryqi herë shfaqet në konotacionin e krishterë. Hera është një simbolik pagane, i shprehur përmes diellit, radhë koncentrik. Një nga ato sekretet të themi pse këto vorre janë ruajtur dhe kanë qëndruar deri sot. Se ndronë pikrisht në këtë varë, varë i cili u thyën nga Turqit dhe në moment intervenojnë banorët e këti fshatit dhe fshatrave për rreth dhe bëjnë një masakër ndaj Turqve. Pra kjo të regon se sa i shenjt është varë i të parve. Duket si kur jeri këthyër në kohë, apo koha ka ardhur të këty. Si u pasuan këto simbole? Si u ruajtën, çfarë duan të thonë shumë të tilla ende të padeshifruara? Cila është lidhja që krijojnë me civilizimet e lashta? Është e vështirë të jesh këtu, e të mos bësh shumë pyetje, që për fat të keq, në shumicën e rasteve nuk marrin asnjë përgjigje. Elementet e tjerë etnografik janë dhe Xhamadani, Gjubleta, Kraholi, përparësja e të tjerë si këto të pranishme janë edhe elementet e shamis të frizurës, gushorja, gjerdani e të tjerë që demonstrojnë se lëndë e parë informacioni është marë nga treva, nga zona veshët e shestanit që janë afër liçenit Shkodrës, veshjet e malësisë të madhe gjithashtu, i shohim në trajtat e zonës të mishrum me këtë stela martore. Aty është stela apo herma, do të thuaj unë, e Vuksan Lekaj. Pse, pra, stela me objekt fallik? Unë e quajta herma. Dikujt mund t'i duket pak paradoksale, në gjykimin tim nuk është ashtu. Me këtë terminologji, në civilizimin Helen është i njohur një stel me objekt fallik e cila ka dhe një kokë. Kjo form është dëshmume për herë të parë në Athinë nga Herodoti, pra 500 vjetë para Krisht. Kurse këtu ne kemi stele pa kokë, njëri, vetëm stela me objekt fallik. Dhe në gjykimin tim stela e Vuksan Lekajve me objekt fallik përfaqëson formën arkaike të stelës për cilën flitet në territorin Helen, që do thot se kjo lidh në gjenez, në origjinë, civilizimin e rajonit në lashësi. Simboli i gjirit i prekshëm në disa stela përfaqëson bukurin, dashurin, fertilitetin dhe hynizon gruan. Dora ka hapësirë të pafundme interpretimi, por zotrimi, pushteti, ndihma e përkraja, vlerat shoqërore e mjaft elementë të tjerë bëjnë pjesë në gamën e gjerë të këtij simboli. Po kështu edhe pullumbi me shpirtin, pavdekësinë e ringjalljen. Ja se si e ka komentuar Di Durham simbolin e kalit, që gjendet gjithashtu i gdhëndur
e të cilin ka patur mundësin të prek në shumë zonat të veriu të Shqipëris. Në disa vare duket edhe figura e kalit të njeriu të vdekur, ndoshta një jehon e kohëve kur kali varrosej me të Zotin. Në varrimin e Gjeto Sakos të Kelmendit, ishte i pranishëm edhe kali i tij. Prezent janë brirët, apo kurora e dhis, një nga simbolet më të lashta e mitike. Kjo kafshë e hynizuar që në kohët më të hershme, ka qenë pjesë e pajimeve të Aleksandrit të Madh, Pirose e Pirit, e Gjergjka Sriot Skënderbeut. Për mes saj, theksohet digniteti, vlera, dhe forca enigmatike qiellore. Bishtaleci shpjegohet si fati i lidhur i marrëdhënies me jetën dhe qëndrimit në përjetësi. Shumë simbole të tjera është e vështirë të kuptohen, ose e thënë më qartë, ato duhet të interpretohen nga profesionistë të fushës. Kulti i pemës apo pema i jetës janë gjithashtu prezente në këto stela. E rëndësishme është të theksohet se kjo varresë ruan edhe fshësie të tjera, por që duhen që specialistët të punojnë akoma më shumë, akoma më tepër për të zbuluar të fshehtat e kësaj varreze me kaq vlerë, me kaq interes. Pjesa më e prekshme padyshim vjen përmes veshjeve, sidomos tek xhubleta 4000 vjeçare që përmban këtë kulturë paralele simbolesh. Në të mund të gjesh lehtësisht lashtësinë të ruajtur e që ende edhe sot vishet në malet shqiptare. Dielli, hëna, gjarpri, pema i jetës, shqiponja, zvastika, format e ndryshme që vinë që nga ko aq të lashta, ndoshta kur ende nuk ishin një formësim të vërtet të objekteve, gjenden në xhublet. Një punë të jashtëzakonshme ka bërë studiuesi indier Gëzim Oruçi, i cili ka dokumentuar tatuazhet e vjetra ndër shqiptarë. Është e njëjta traditë, të njëjtat simbole, që shkojnë në të njëjtën vij, si traditë shekullore me skalitjet, gdhëndjet e gjithçka tjetër. Gjithçka këtu flet, tregon të rrej drejt kohëve të lashta të pellazgëve enigmatik e ilirëve pas tyre. Çdo simbol, nëse analizon, ka lidhje me legjendat që sot bota europiane i vendos në ballë të rrënjëve të lashta të saj. Përse ne jo? Përse jemi kaq të tërhequr për të treguar e vërtetuar atë që në fakt na e ka dhënë historia? Përse duam gjithmonë zgjidhjen më të thjeshtë e nuk përpiqemi kurrë të thyejmë disa mite të krijuara, prej të cilave për fat të keq edhe na përjashtojnë? Ne jemi një nga popujt më të lashtë, pse kemi frikë të shkojmë më tej? Por nëse ne vazhdojmë e shkatërrojmë këtë civilizim, ne nesër për Europën do jemi përsëri barbar. Dhe ata po ne, si që kanë bërë gjithmonë, do të nga kalëzojnë me gisht, si barbar, që ju kemi shkatërrujnë gjenezën e civilizimit vetë. Dhe kjo do ishte dy herë dam. Unë besoj se ne nuk do arrim deri këtu, por do të ta marrim me mbrojtje këtë civilizim në mënyrë që t'ja lëm brezë. Veç autorve Shkodran e grupit Vendas, që mban emrin e fisit i lirë të Labeatëve, gjithçka tjetër ka heshtur, ka nashkaluar e injoruar këtë gjuhë, këto mesazhe të paraardhësve tan. Deri më sot studimet e mirëfillta kanë munguar. Janë fjalë, element që kanë ikur e kanë ardhur pa marrë kurrë një trajt shkencore. Askush nuk është përpjekur të shkojë më tej, të dallojë gjurmët e historisë së këtij vendi. E këtyre simboleve që flasin me gjuhën e lashtësisë, një lashtësie sigurisht autoktone. Për gjurmë shqiptare, Marin Mema.